I mba një mënd ato lodrat kineze që ne ngullin mbi fruta e perime me cilat alarmuan të madhet vogël në këtë vënd për nivelin e nitratave në frutat e perime tona, ato që prodhojnë buqitan. Basë e keni arruar dhe po konsumoni pikërisht ato fruta e perimet freskta që nuk ju dëmtojnë asgjë në shëndetin tuaj, të prodhuar këtu nga buqitan. Unë jo, unë nuk e kam arruar dhe nuk do të harroj deri në fund. Në fillim nuk e kuptova për masën e madhe që kishte marrë ky alarm. Tani po, kuptoj, e kuptoj. Ka qenë pjesë e një fushate të madhe kundër prodhimit vendas. Për të shitur ca lodra të poshtra kineze, pasi bazë shkencore e ligjore, natyrisht, kanë përfshirë prezantues. Thot njëri aty, ky aparat që nga fantastik, ku keni qënë më përpara ju, pik pyetje, pik qudica. Okuliste, nutricioniste, edhe okuliste, edhe nutricionist, që thot edhe më habit doja sugjeroj çdo pacienti dhe çdo konsumatori të biznesit tim. Apo dietolog, klinik, thot njëra këtu, unë tani e përdor për përgatitjen e dietave ushqimore, sepse nitrati është element shumë i dëmshëm edhe që duhet kontroluar me çdo kusht, është faktor për një shëndet të mirë. Apo aktor të mdhenj që janë futur edhe në politikë që thonë e zbulova rastësisht në internet dhe tani e di se çfarë jemi duke konsumuar në familje. Ej, këta të gjithë janë paguar për këtë fushatë. Janë paguar dhe natyrisht kanë bërë dëm, sepse ndikimi i tyre në opinion publik ka qenë i tillë që ka bërë dëm kolosal për buqet. Ku janë mbështetur? Unë po ju them çfarë thonë institucionet shtetërore, të cilave ju janë drejtuar, duke përfshirë akumën në autoritetin kombëtar të ushqimit, duke përfshirë Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinare, apo duke përfshirë edhe Inspektoratin Shtetëror të Mbrojtjes së Tregut. Mungon dogana dhe një institucion tjetër, metrologjia, që duhet kthej përgjigje, po i pres edhe ato përgjigje, por çfarë thonë? Spari mbi gjitha që nuk kanë certifikuar asnjë aparat të tillë për përdorim masiv brenda territorit të Republikës Shqipërisë. E dyta që është akoma më rëndësishme, analizimi i përbërjes biologjike dhe kimike brenda të frutave e perimeve tona bëhet mbi baza ligjore, mbi baza të një standardi të vendosur nga Bashkimi Evropian. Në laborator, jo tek këto pajisje që ngulen mbi fruta e mbi perime. Çfarë thon tjetër? Që kanë kërkuar të gjejnë se kush janë kompanitë. I kanë gjetur më në fund, janë dy të tilla, por që kanë kohë që kanë pezulluar statusin e tyre të biznesit në QKB. Pse? Pse kur ky aparat që nga i bazuar në shkencë, e kur ky aparat paska siguria absolute, dhën edhe nga këta influencerët, aktor, prezentator, dietolog, e tjerë me radhë, pse? Pse e kanë pezulluar aktivitetin dhe pse janë zhdukur, pse janë fshehur? Por më konkretisht, ato inspektorat e shtetërorin mbi qytetin e Tregut, si që thash, jo vetëm që nuk ka certifikuar, por sakson qartazi, që poheton mbi këto kompani. E dyta, Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinare bën me dije që analizat që bëhen në këtë institut janë të mbështetura në standardin e vendosur nga Bashkimi Evropian. Së treti, që është akoma më rëndësishme, thot po prap i SUVI, Bashkimi Evropian ka nivele maksimale të nitratave vetëm për matricat spinaqi freskët, spinaqi ngrirë, marule e tipit iceberg, rukola dhe ushqim për fëmijë me bazë drithrash bazuar në rregullorin e Komisionit Evropian BE 2023/915 e 25 prillit vitit 2023. Dhe së fundi, po prap, autoriteti kombëtar i ushqimit jo vetëm që vën në dyshim bazueshmërinë shkencore të mekanizmit të këtyre aparateve, por mbi të gjitha thekson se deri tani për mostrat e analizuara në laboratorin e referencës së ISUV nuk jemi njoftuar për rezultat pozitiv me mbetje nitrati si dhe
vlem theksohet faktin se kemi me mira ton produkte, fruta e perime të eksportuara drejt vendeve bashkimit evropian, për të cilat nuk kemi njoftuar asnjëherë nga sistemi RAS për rezultate mbi normë, mbi mbetje e një platave. Ej, deri tani, pra deri në fund të muajit korik, kemi eksportuar në vendet bashkimit evropian dhe jo vetëm 200.000 ton. Fruta e perime me vlerë 110 milion euro. Të prodhuara nga Buqiktan, nuk është kryer mbrapsht asgjë. Nuk kemi marrë, si thot edhe i suvi, mbrapsht asgjë. Dhe në ato vende, frutat e perimeve nuk analizohen me këtë lodrën kineze, por në ato vende, frutat e perimeve analizohen në laboratorë që janë laboratorët e ekselencës në Bashkimin Evropian. Vazhdojmë, të ta çojmë deri në fund tek.